Më shumë se 50.000 hebrenjtë rusë dhe ukrainas janë shpërngulur në Izrael që nga shpërthimi I luftës në Ukrainë në fund të shkurtit. Shumë janë në ankth të largohen nga Rusia për shkak të rritjes së antisemitizmit, krizës ekonomike dhe shqetësimit të tyre se politikat shtypse të Bashkimit Sovjetik po rikthehen, thotë Pinchas Goldsmith, ish kryerabini I Moskës I cili u detyrua të mërgoj. Reason number one is the fear. Arsyeja numër 1 është frika nga mbyllja e perdes së hekurt. Do të thotë se një ditë në të ardhmen e afërt do të jetë e pamundur të largohesh nga Rusia. Kjo frikë ekziston nga shumë anëtar të komunitetit hebrerus. Members of the Russian Jewish community. Vala e emigracionit menaxhohet nga Agjencia Hebraike, një organ pothuajse qeveritar që ndihmon hebrejt nga gjithë bota të kthehen në Izrael. Por Rusia së fundmi kërcënoi se do të mbyllte operacionet e Agjencisë Hebraike në Moskë dhe do ta çonte organizatën në gjykat, duke pretenduar se ajo shkel ligjin rus, duke mbledhur informacione për qytetarët rus. Sipas ish disidentit sovjetik dhe ish drejtorit të Agjencisë Hebraike, Natan Sharansky, presioni rus për të mbyllur zyrën ka të bëjë më shumë me politikën se çdo gjë tjetër. Rusia, e cila është pothuajse plotësisht e izoluar nga bota e lirë, po kërkon mënyra si ta thyejë izolimin e saj, po shikon si të bëjë trysni ndaj vendeve të ndryshme. Ata po përpiqen të bëjnë trysni Gjermanisë që njerëzit të fillojnë të vdesin nga të ftohtit në dimër dhe kanë filluar të na bëjnë presion ne për Agjencinë Hebraike. Analistët izraelit thonë se Rusia nuk është e kënaqur me politikën e kryeministrit të ri Jair Lapid për luftën në Ukrainë. Pararësi I tij, Naftali Bennett ishte I kujdesshëm të mos kritikonte Rusinë dhe madje shkoi në Moskë në fillim të luftës me një ofertë për të ndërmjetësuar. Jair Lapid, ndërsa ishte ende ministri I jashtëm dhe me kalimin në postën e kryeministrit, ka ndjekur një qasje më pak të balancuar. Ai e ka identifikuar më qartë Rusinë si agresore. Dhe ky është kryesisht një ndryshim retorik më shumë se çdo gjë tjetër, por në konflikt retorika ka rëndësi. Ai thotë se Rusia është mjaft e zënë me luftën në Ukrainë dhe nuk dëshiron një konfrontim diplomatik në shkallë të plotë me Izraelin. Dhe ka të ngjarë që Rusia të gjejë një mënyrë për të zbutur tensionet dhe të vazhdojë të lejojë hebrenjtë rusë të emigrojnë.